Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme. Me mua është bashkuarisht deputeti i Partisë Demokratike Ervin Salianji. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi që je me mua në studio. Dy lajme kanë bërë përshtypje ditën e dieshme nga opozita. Së pari protesta e rradhës, pra vimi i aksionit me protesta në datën 11 maj, protesta e rradhës dhe krijimi një force të re nga ata të cilët kanë qenë dikur anëtar të Partisë Demokratike ose janë ende bindja demokratike që pritet të regjistrohet ditën e sotme. E nisim nga kjo e dyta, si e shikoni krijimin e një force tjetër e cila pret të marrë nga elektorati i Partisë Demokratike në këtë situatë ku ju keni dorëzuar mandatet, jeni në protesta, kërkoni rrëzimin e qeverisë Rama, largimin e Ramës. Nuk besoj se përbën lajm, se në Shqipëri janë 127 parti politike, të paktën 2017 të regjistruara, do të jetë partia 128, e cila do të ketë po të njëjtën peshë, por bën lajm për shkak të përdorimit nga ana e mazhorancës e Edi Ramës në një moment të caktuar politik të disa njerëzve të cilët demokratët i njohin. Unë kam thënë shpesh në fakt në për forumet e partisë. Mendoni se Rama po përdor Astrid Patozin? Po, të gjithë ata që janë aty, pa diskutimi. Ka përdorur nga 2013 për shkak të ambicieve personale, kanë luftuar apo kanë tradhuar, nëse do të thosha në thonjza, demokratët për dorëzuar Sali Berishën me idenë që do të marrin drejtimin e Partisë Demokratike, kanë punuar kundër Partisë Demokratike gjatë gjithë kohës kur kryetar ka qenë Lulzim Basha, dhe në këtë kuptim ata janë një elektorat i humbur i Ramës, të cilët për inat të Partisë Demokratike, të cilët e cila apo kontributi demokratëve ata i çojnë në pozicionet më të larta të drejtimit të shtetit, kanë votuar për Edi Ramën dhe Partinë Socialiste. Kështu që krijimi i kësaj partie, për aq 1000 veta sa mund të mbledhin në gjithë Shqipërinë, janë 3000 firma i kanë mbledhur, se për të regjistruar duhen 3000. Të gjitha partitë politike në Shqipëri kanë mbledhur 3000 firma, po vota marren nga 500 deri në 800 vota, të gjithë këto 128 partitë që ju thash janë të regjistruara. Kështu që në këtë kuptim nuk bën lajm dhe kur sfumoni në shifra të tilla, domethënë nuk është një problem për Partinë Demokratike krijimi një force tjetër? Absolutisht fare. Madje po e them që do të ishte e ndershme që të kishin krijuar shumë kohë më përpara, sepse ambicia personale i ka bërë që të mos shohin apo të mos vlerësojnë kontributin e qindra mijëra demokratëve të cilët i kanë vlerësuar ata duke i katapultuar në pozicionet më të larta, dhe përdorimi sa herë ka pas nevojë Rama e tyre, duke nxjerrë nëpër studio apo duke i tentuar që të zhvendos vëmendjen sa herë ka ngjarje, ka treguar që këta janë përdorues apo një përdorimshat të Ramës në momente të caktuara. Tani që po krijojnë parti politike, mirë se vinë përballë dhe është më mirë një parti e re dhe që e ke përballë se sa disa njerëz që të rrinë skutave dhe luajnë me hile. Mirë, ndërkohë në parlament ka një pjesë, vendet bosh në parlament po plotësohen, janë ajo pjesa që ishte poshtë listës pasi ju lat mandatet. Mund t'i trombeni që kjo forcë e re politike e cila po krijohet mund të gjejë mbështetje të këtyre deputetëve, mund të konsiderohet kjo opozita e re? Nuk ka, opozita e re është një term, nëse ma lejoni një term kot, nuk ka opozita e re, opozit vjetër, opozita është përfaqësim, dhe kush ka përfaqësimin, atë kush ndihet i përfaqësuar nga ata, mund të ketë disa. Ata thonë përfaqësuesit e popullit jemi, nëse kemi qenë në listë. Nuk, sistemi ju e dini që nuk lejon që këta as të njihen apo as që të jenë, as që të fushatohen apo të bëjnë fushat për të marrë vota. Këta kanë qenë mbushës për shkak të këtij lloji sistemi. Partitë politike dinë se deri ku marrin vota dhe cili është limiti, dhe kanë edhe një tolerancë të numrit deputetëve të cilët mund të marrin më shumë, që mund të jetë 2 poshtë listës fituese, të cilët janë personalitete. Lista tjetër është mbushëse apo promovuese apo listë për cila nuk njihet nga askush, nuk i njeh askush, nuk janë votuar nga askush, atë nuk është një sistem i cili voton drejt për drejt individin. Është një sistem që voton siglën, pra listat nuk janë as të hapura, se mund të ishte proporcional me listat të hapura, apo mund të ishte proporcional kombëtar ku të 140 kandidatët bënin fushatë dhe njiheshin. Këta janë njerëz cilët tani po njihen për turp të tyre si njerëz cilët për një rrogë po shkojnë, siç kanë sami punojnë së administrata publike, janë edhe këta aty se nuk kanë as përfaqësim, nuk martin, as vlerë, dhe e ka zhvlerësuar vetë Rama, dhe Rama nuk i përdor dot këta për asnjë lloj votimi, as për reforma dhe as për takime dhe as për një gjë tjetër, sepse
Dihet që përfaqësimi I opozitës është nga opozita e votuar, opozita del me vot, nuk del me makinacione, se po të ishte kështu, klonoheshin opozita, merri vendim në parlament me shumicë votash që do krijojmë një opozitë të re. Edhe me votat e mazhorancës krijonim një opozitë që na pëlqente edhe kur nesër ne kur të jemi në qeveri, edhe sot Rama që është në mazhorancë mund të bënte, siç po tenton ta bëjë, por nuk kanë përfaqësim. Protesta e rradhës do të jetë në datën 11 maj. Deri kur do të vazhdojë opozita me protesta? Sepse edhe sot në media në shkruar diskutohej që ndoshta është momenti që të ketë një strategji tjetër, sepse protestat ngelemi në vlerën që populli po reagon, janë në protestë, janë kundër Ramës, por edhe mazhoranca nuk e ka mohuar që Partia Demokratike, por edhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë përfaqësuesit e saj, kanë militantët e saj që mund ta mbushin një shesh apo një sipërfaqe të madhe. Nuk është diskutimi te numri, është diskutimi te kauza. Ne po kërkojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe në çdo situatë tjetër në cilin do vend të botës apo në çdo demokraci funksionale, zgjedhjet do të ishin zgjidhja e problemit. Në Shqipëri zgjedhjet janë vetë problemi. Ne po kërkojmë që të japim njëri mirë fund një tranzicioni 29 vjeçar, në cilin çdo parti politike që del në opozitë, themi apo është në opozitë, konteston zgjedhjet. Ne po kërkojmë që të jepet fund kësaj, edhe për shkak sepse është agravuar situata dhe janë kapur në blerje votash eksponent të lartë Partisë Socialiste dhe janë në përgjime zyrtare në dosjet e prokurorisë duke përdorur kontingjent kriminal për të blerë votat. Kështu që në këtë kuptim ne po kërkojmë zgjedhje dhe këto janë zgjedhjet. Nuk ka rëndësi. Po kërkoni zgjedhje kur Rama të jetë larguar? Po ne po kërkojmë kushte për zgjedhjet. Pra Rama ka pasur mundësitë që të zhvillojë 3 palë zgjedhje apo me gjithë zgjedhjet të pjesshme të Korçës dhe Dibrës, 5 palë zgjedhje në Shqipëri, 5 me probleme. Nisin Korç direkt sa po kishte ardhur në pushtet duke bler votat me 20.000 lekë me freshistët. Ishte për transportin në vot, po u them që jam bler votat, ata mund të thonë çfarë duan, po u kapën në Dibër duke përdorur kontingjent kriminal dhe po pa diskutim në Durrës, në Lezhë dhe në Tiranë të kapur për shkak të përgjimeve vendosen 339 që ishte për laboratorin e heroinës nas. Kështu që nuk ka diskutim që zgjedhje nuk ka dhe ne nuk kemi si marrim pjesë në zgjedhje. Kështu që protesta është hapi tjetër në 11 maj, por të treguar edhe njëherë mos dakordsinë dhe. Po deri kur do shkoni me protesta, sepse ndërkohë po i afrohemi datës 30 qershor, që është dita e dekretuar nga presidenti. Partia Demokratike nëpërmjet të themi forumeve të saj kolegjiale, siç është Këshilli Kombëtar, ka vendosur që të regjistrohet në zgjedhje kur të ketë kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe pa diskutim që ka marrë parasysh dhe afatet, po ka marrë parasysh dhe që të pamundsoj apo ka marrë vendimin që të pamundsoj çdo lloj zgjedhje të cilat nuk kanë obozitë. Si do të pamundsoni? Duke po s'pari pamundësimi, duke mos plotësuar që mos regjistrimi pamundsohen zgjedhjet. Në 2007 Edi Rama nuk u regjistruan zgjedhjet për certifikatat. Pati një shtyrje. Dhe u shtyrën zgjedhjet për shkak të inteke personale të Edi Ramës, duke qenë një pjesë e madhe tjetër e partive të themi të opozitës asaj kohe të regjistruara. Dhe vetëm për shkak të Edi Ramës, për asnjë arsye, para asnjë fakt siç ka sot, zgjedhjet u shtyrën. Kështu që në këtë kuptim vetëm mos regjistrimi në zgjedhje është një pamundësim për të pas zgjedhje. Dhe një qeveri që nuk zhvillon dot zgjedhje, pa diskutim që është një qeveri e cila nuk ka me legitimitetin për të vazhduar. Mendoni se do ta detyroni Ramën që të shkojë drejt një marrëveshje? Po pa diskutim që po. Pa diskutim. Ne jemi shumicë sot, kemi popullin sipas të gjitha sondazheve. Shumicë përcaktohet në zgjedhje. Po pa diskutim, por shumica aty e dini që në demokracitë perëndimore përcaktohen paraprakisht në sondazhe dhe kanë konsensus. Rama ju sfidoi në kongres, duke thënë që hajde shkojmë në zgjedhjet lokale, nëse fitoni një bashkim më shumë se sa Partia Socialiste, le të shkojmë drejt zgjedhjeve të parakohshme. Mirë, kjo është sfidë kot, sepse ne këta po themi që nuk ka zgjedhje, nëse do të kishte zgjedhje dhe ne bëjmë të sfidë, që krijojmë qeveri tranzitore dhe nëse nuk fitojmë në zgjedhjet, ne largohemi ose nga politika. Të gjithë ne që po e kërkojmë, edhe të vijë një lidere pa diskutim. Po këto nuk janë sfida, këto janë budallëqe me brirë. Ne po themi nuk ka zgjedhje, pra Rama pa mundson zgjedhjet. Pse ka garancinë Rama që thotë që hajdeni bëjmë gjasme sikur bëjmë zgjedhje. Ju bëni fasadën, thotë unë marr bashkitë dhe ju ishit në 2017 në Çadër, pranuat një marrëveshje për të qenë pjesë e bashkëqeverisjes me Edi Ramën për të krijuar të gjitha kushtet për të shkuar në zgjedhjet që u zhvilluan. Dhe pas 2 vitesh dorëzuat mandate duke thënë se zgjedhjet në ato kohë patën elemente kriminale të cilët ndërhyjnë. Pse qeveria tranzitore që kërkoni ju
duhet t'japi garanci dhe nuk do të jetë njësoj si ajo që ka qenë më parë. Sepse ministra teknik që u vendosën për një periudhë të shkurtër, fushata zgjati pothuajse 28 ditë për shkak të caktimit të datës me dekret, nuk patën mundësi që të ushtronin kompetencat e tyre ministrore për shkak se kryeministri i kishte kapur gjithë elementet e tjerë. Dhe duke parë marrëveshjen e cila nuk funksionoi me Edi Ramën, ne kërkojmë sot largimin e Edi Ramës. Pra, ne kemi tentuar që ta zgjidhim me marrëveshje për shkak të mos destabilizimit Shqipërisë dhe të interesave të Shqipërisë. E kemi parë që kjo nuk funksionon sepse Edi Rama nuk e respektoi marrëveshjen, duke u involvuar apo përfshirë shumë se sa erë dhe tjera apo se sa më përpara, dhe në këtë kuptim ne tani kërkojmë largimin e Ramës si zgjidhjen imediate apo emergjente për të krijuar kushtet për të pasur zgjedhje. Ju shqetëson që ndërkombëtarët janë një zëri kundër Jo, as pak. Pa diskutim që në çdo rast të tillë ambasadat apo zyrtarët e ambasadave flasin me këtë gjuhë që është gjuhë diplomatike, nuk e ka përcejnë asnjëherë, është të themi kodi i tyre i komunikimit. Pa diskutim që Shqipëria sot është në qendër dhe në qendër të vëmendjes mediave botërore, duke qenë mediat më prestigjioze ndërkombëtare, dhe media dihet që paraprin pa diskutim një hap më shpejt apo disa hapa më shpejt ndryshimet e mvorshme sociale, politike në çdo vend tjetër. Kështu që në këtë kuptim shoh një mbështetje të madhe ndërkombëtare për aksionin e Partisë Demokratike. Në 2 muaj më parë, ndërsa opozita vendosi djegjen e mandateve, mediat nxituan që brenda Partisë Demokratike ju mund të keni qenë zëri kundër për djegjen e mandateve, pavarësisht se kjo gjë më pas u tha që nuk është e vërtetë. 2 muaj pas, kur shikoni se si ka ardhur situata, mendoni se ishte vendimi drejt djegja e mandateve nga ana e opozitës? Unë kam qenë ndër të parët që kam kërkuar si akt djegjen e mandateve, por pa diskutim në mbledhjet apo në mbledhje forumeve unë diskutoj të gjitha variablat dhe variantet për çdo vendimarrje, duke kërkuar garanci për demokratët se ne jemi përfaqësim, dhe pa diskutim që sot që e shoh mbas 2 muajsh mbas marrjes atij vendimi, shoh që ka qenë një vendim i drejtë, i vetmi vendimi lënë në duart e opozitës, sepse nuk kemi pasur asnjë rrugë zgjidhje tjetër në kushtet kur mungon gjykata kushtetuese, mungon gjykata e lartë, mungojnë institucionet siç janë prokuroria apo institucionet e tjera ligjbatuese, policia apo shërbimi inteligjent. Pa diskutim që vetmja rrugë që kishte opozita ishte që të tregojë që ne aty nuk kishim mundësi që të punonim për të përmirësuar jetën e përditshme të qytetarëve shqiptarë, por ishim thjesht fasade një parlamenti i cili nuk ishte parlament, por ishte një lodër tjetër në duart e Ramës. Sot nuk ka institucione, sot nuk ka as qeveri në fakt. Nuk është se mungon vetëm gjykata e lartë, gjykatë kushtetuese, prokurori dhe parlamenti që mungon, dhe institucionet e Partisë Socialiste mungojnë, sot mungon dhe qeveria. Njerëzit që janë në qeveri, përfaqësuesit e Ramës në qeveri janë kukull aty të cilët as nuk kanë votuar, as nuk i njeh njeri, as nuk kanë përfaqësim, as nuk kanë mandatim. Rama nuk ka kërkuar vota me ata. Ata janë thjesht njerëz të tarafit personal të afërt të Edi Ramës. I takon atij që ti vendosë, si kreu ekzekutivit për këtë vendosje. Pa diskutim që i takon. S'është parë që ministrat nuk janë deputet. Jo, nuk është çështje, janë të panjohur. Ka pas edhe herë tjera që ministrat nuk janë deputet, ku kanë personalitetet fushave, nuk kanë qenë kalamajt të marrë pa asnjë lloj kontributi në jetën publike, pa asnjë lloj përballje me publikun, dhe vendosen në krye të dikastereve, vetëm për shkak të lidhjeve personale me familjen e Edi Ramës. Dhe diçka të fundit, ndërkohë që ju jeni në protesta, sa herë ka parlament, por edhe në protesta kombëtare një herë në muaj, mazhoranca ka nisur motorët e fushatës, në disa bashkiet e ka prezantuar kandidatët e saj ose ka rikonfirmuar kandidatët e saj. Gjatë takimeve që zhvillonin rreth edhe lideri i opozitës, por edhe ju, është edhe një mobilizim për zgjedhjet, po përgatiteni edhe për zgjedhje, apo se her pas here kanë pasur profesorë opozitës cilët kanë thënë kur ne dolëm nga çadra dhe shkuam në terren për zgjedhjet, kishte mbaruar fushata nga ana e Partisë Socialiste. Nuk ka nevojë të bëj fare fushat Rama se i vjet zgjedhjet. Por ne jemi paralelisht me organizimin e protestave dhe në takime me qytetarët dhe në përgatitjen e alternativave tona lokale për çdo bashki dhe të kandidatëve tanë në bashki, dhe pa diskutim dhe në takime me qytetarët për të marrë shqetësimet e tyre, por edhe për të kërkuar zgjidhjen e problemeve. Kështu siç është ky sistem me këtë parlament, me këtë qeveri, nuk i jep të zgjidhje. Prandaj kemi dalë jashtë sistemit për ta përmirësuar sistemin, jo për të ardhur pushtet, sepse ne në sondazhe jemi para dhe mund të rrinim në këtë lloj
sistemi dhe vinim ne dhe kryonim edhe ne një qeveri po njësoj si Rama, po njësoj arrogante, po kjo nuk është në interes qytetarëve, nuk është në interes publikut. Majoranca thotë që s'kishit garancinë, përkundra se ishit të bindur që do të humni në zgjedhje, prandaj dole në parlamentin. Po pa diskutim se ata i vjedhin, këtë po them. Këtu jemi, ne po themi që ata i vjedhin, ata thonë që s'ka garanci. Dhe ai vetë, edhe Rama vetë pranon, është i vetmi kryeministër besojmë botë që pranon që janë vjedh zgjedhjet, por thotë i ka vjedh LSI-ja, i ka vjedh PD-ja. Në momentin që të gjitha palët politike thonë janë vjedh zgjedhjet, shkohet në zgjedhje dhe bëhet ritestim. Pra zgjedhjet janë zgjidhja në këto situatë. Nuk ishte zgjidhja reforma zgjedhore? Pa diskutim që jo, sepse këtu nuk është problemi i, të themi, problemeve që vinë për shkak të mungesës ligjit, por për shkak të problemeve që vinë nga mos zbatueshmëria e ligjit. Pra ligji këtu është thjesht një instrument për të ndëshkuar të pamundurit, të varfrit etj dhe nuk funksionon apo është zero në funksion. Ju mendoni se nëse Rama largohet ndikimi i Ramës, pra largohet si kryeministër dhe është kryetari i Partisë Socialiste, ndikimi i tij largohet nga zgjedhja? Nëse është kjo opsion që ju ne nuk kemi asnjë arsye që të kontestojmë një qeveri e cila del apo ka burim legjitim që është vota e qytetarëve. Ne po themi që Edi Rama duhet largohet për të krijuar zgjedhje të lira, mundësi për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Në rast se Partia Socialiste është kaq e bindur që fiton, tërheq Ramën, krijon një qeveri tranzitore, jep zgjidhje krizës politike, se gjithë diskutimi sot po bëhet vetëm për pushtetin personal të Edi Ramës. Dhe në këtë debat për mos krimin e një precedenti që nesër pas nesër kur ju të vinin në qeveri të dali pas 2 vitesh Partia Socialiste ta votën zgjedhje dhe precedentin nuk e kemi krijuar ne, precedenti është për shkak të situatës që nuk ka gjykatë kushtetuese, nuk ka gjykatë lartë, nuk ka asnjë institucion që të kufizojë pushtetin dhe të japë garanci minorancës dhe opozitës, që mos ketë tirani të shumicës dhe këtu është themeli i gjithë diskutimit dhe në këtë kuptim shkohet në zgjedhje, krijohen edhe këto institucionet dhe asnjë parti tjetër pasaj nuk ka më mundësi sepse nuk ka mundësi për precedent. Çdo precedent që krijohet është për herë të parë, pastaj për herë të dytë nuk është më precedent, është muhabet kot. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtu mëngjes me mua në 7:05 uroj një ditë sa më të mbar. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 dhe për ditën e sotme ne u takojmë sërish nesër në botë 1:00. Kalofshi një ditë sa më të mbar. Mirupafshim. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.